u shërira nga Kosova. Verën e kaluar, familja e Zamirës shkoi në plazhin e Durrësit. Në Shkozet kishin ardhur për pushime edhe shumë familje nga Kosova. Në plazh, Zamira u njoh me Mimozën dhe u bën shoqe të ngushta. Bashk rrinin në rër, bashk futeshin në det. Vetëm në mbrëmje ndaheshin, kur Mimoza shkonte te prindrit e saj. Një ditë, Zamira e pyeti Mimozën për mbiemrin e saj. Ajo u gëzua, kur vuri re se e kishin njësoj. Gjyshja i kishte thënë se fisi i tyre, Doraku, ishin fis i madh. Një pjesë e tyre banonin në Tiranë, kurse pjesa tjetër rrinin në Gramsh. Gjithashtu, ajo i kishte thënë se të gjithë ata që kishin mbiemrin Doraku, ishin kushurin dhe kushurirat e saj. Prandaj Zamira vrapoi më një herë te gjyshja dhe e pyeti: "Gjyshe, ne e kemi fis Mimozën?" "Cilën Mimoz?" "Atë shoqen time që njoha në plazh." "Pse Doraku e paska mbiemrin ajo?" e pyeti gjyshja. "Jo Doraku, po Duraku," tha Zamira. "O," qeshi gjyshja, "Doraku me Durakun janë larg." "Po mirë, atëherë kemi kushurir të largët." "Hë gjyshe, nga është kjo Mimoza?" e pyeti gjyshja. "Nga Kosova," i tha Zamira. "O, po atëherë ndryshon puna. Kosovarët janë vëlezrit dhe motrat tona. Thuaj i Mimozës, të rri këtu me ne." "Se ti atë e ke motër e shkuar motrës," i tha gjyshja. Zamira la gjyshen, rendi me vrap jashtë për t'i shpëndar lajmin e gëzuar motrës së saj nga Kosova.